Federata Shqiptare e Notit, falë mbështetjes së Ministrisë së Arsimit, Sporteve dhe Rinisë, ka nisur në Durrës kampionatin kombëtar të notit për fëmijë dhe të rritur. Aktiviteti më i madh i notit në vend ka startuar në Durrës në 10 shtator dhe do të mbyllet në datën 12, kur do të shpallen dhe fituesit e kësaj gare që dhuron emocione. Në këtë aktivitet marrin pjesë 12 ekipe me 300 sportist. Sportistët dhe trajnerët kanë qenë shumë të motivuar në zhvillimin e këtij aktiviteti, pasi është i pari që zhvillohet për këtë vit. Dhe pse në kohë pandemie janë marrë të gjitha masat anti-Covid që eventi të zhvillohet. Janë vendosur në hyrje të zonës së aktivitetit pika ku bëhet kontrolli i temperaturës dhe disinfektimi i personave që hyjnë. Gjithashtu dhe në brendësi, në zonën përpara hyrjes, në vaskën e pishinës. Aktiviteti po zhvillohet pa praninë e spektatorëve, duke lejuar në zonën e aktivitetit vetëm sportistët, trajnerët, drejtuesit e ekipeve, stafi i gjyqtarisë dhe stafi organizator. Stërvitja gjatë periudhës që nga lejimi i stërvitjes në pishina të hapura ka qenë në ritme më të ulta nga e zakonshmja, për arsye të kushteve të reja, të cilat kanë ndryshuar rrjellën normale si në çdo fush tjetër. Por trajnerët janë munduar që të krijojnë kushte më optimale të mundshme brenda masave protokollare. Në ndryshim nga vitet e tjera, ajo që vjet re, ashtu si në të gjitha sportet, është mungesa e spektatorëve. Sportistët, duke qenë në moshë relativisht fëmijë dhe adoleshentë, kanë pasur vështirësi në menaxhimin e shpirtit të tyre sportiv për arsye të masave anti-Covid. Megjithatë, bashkëpunimi me trajnerëve e sportistëve bëri të mundur që kampionati të zhvillohet, madje edhe të vijojë me ritme të mira. Fëmijët ishin tepër të entuziazmuar që më në fund po shijonin një nga kënaqësitë e tyre sportive. Garat e gjën më emocionuese të tyre, hipje në pod dhe nderimin me medalje e vendeve fituese.